Prej 18 majit, sinjali i rriti të radio-televizionit shqiptar në qarkun e Korçës, por edhe më gjerë, është përforcuar edhe me një transmetues të ri, i cili është vendosur në pikën e Çervenakës në Pogradec. Transmetuesi po përcjell sinjalin digital dhe në zonën e Prenjasit, ku banorët janë duke ndjekur tashmë programacionin e televizionit ton. Sinjali digital i RTS Korça mund të kapet nëpërmjet një dekoderi toksor të tipit DVB-T2 apo një televizor me marrës digital të këtij lloji, të lidhur me një antenë të thjeshtë, të drejtuar drejt stacionit të transmetimit. Banorët e kësaj zone kanë përshëndetur këtë investim të radio-televizionit shqiptar dhe kanë mirëpritur transmetimin edhe në zonën e tyre. Tashmë ata do të mund të ndjekin programacionin e RTS Korça në cilësinë më të lartë të zërit dhe figurës, ndërkohë që shprehen entuziazmin për sa i përket mbulimit me informacion edhe të bashkisë së Prenjasit, ku televizioni Korça do të jetë i pranishëm vazhdimisht për të pasqyruar ngjarjet apo problematikat e kësaj zone. Ja për këtë kanal, se ne vemi vend i vogël këtu edhe ja të izoluar me kabllor që ja të dimë, se dimë ja prep. E mirë, qyteti tonë të shigojë këto kanale, gjithë kanalet që qep të vëshaja, se neve Korçë dëgjojmë me ka Korça, apo e ka Elbasani, dhe ne qytetet vogla sa përmendin, ja juve bëj, se bep që na vini djeni, u falderojmë shumë. Ku ka më mirë se të marrë, të dhena nga lajmet, nga gjithë lajmet, si? Programacioni i RTS si ju duket? Larmishmëria, emisioneve, muzikës, po? Neve atë RTS-nës, po, neve RTS-nës e kemi adhuruar që në kohë të kohëve, që të kemi përzemër. Më mirë ose sa paguim kablojim, ushim digitalin, është më mirë që të shohim kanalin e Korçës. Ju faleminderit shumë që na prut këtë lajmë të mirë. Se neve kemi pam njësër nusht me televizorin shqiptar. Kjo është, s'ka një tjetër. RTS Korça, si pjesë e paketës digjitale falas të radio-televizionit shqiptar, shihet në gjithë qarkun e Korçës, prej funksionimit të pikës së Çervenakës, Çardakut, Tushemishtit dhe Pepelashit, si dhe pikës së Leskovikut, duke siguruar një shtrirje të gjerë dhe përcjellje të informacioneve të ndryshme apo dhe për të ndjekur emisione të larmishme që kanë në fokus aktualitetin, traditat, kulturën dhe historinë e zonës.